Mendoj që bëmë një ndeshje të mirë, edhe pse personalisht mendoj që sot na mungoi freskia. Domthonë krijuam disa raste, por nuk arrinim edhe nuk i kishim atë sinqë që të realizonim. Juroj futbollistët më rëndësishte të merret fitoria, siç e thash shumë afër ndeshjes, veç ka filluar të paraqitet edhe lodhja, por më rëndësishte që të pas një humbi, domethënë të rikthehesh, treguan futbollistët karakter dhe më rëndësishte të tërpiqesh sot. Për momentin fare nuk kemi pa lart, kemi qenë përqendruar tek këto dy ndeshje. Do bëjmë zmetin deri në fund dhe pastaj do të shohim në të ardhmen.